me thënë, për ka një pyetje që duhet të bëj ty për një ciltërsi. Në narrativën dhe në analizën, ose narrativa dhe analiza jote, Grida, pse duket e pamjaftueshme? Po më thuaj ku, sepse ndoshta është dhe për shkak të kohës. Ku duket e pamjaftueshme? Jo, them për syrin dhe veshin e njeriu të zakonshëm shqiptar. Si më thënë, në këtë pallafaqim të propagandës shtetërore, të, le themi, të elementeve simpatike të një outsideri, të prekusheve, ose të punimeve dhe të gjërave të mëdha, ose të batutave të forta, të vizitave jashtëtetit, pra, kjo duket sikur është e mjaftueshme për njeriu e zakonshëm shqiptar. Sepse është shtyr kështu. Shikoni, kemi jetuar 50-60 vite në komunizëm, nga pikpamja e mentalitetit. Në psikologjinë e turmës njihet një mendje gjatë mëlirë. Tani mua kur nuk do më kishe shkuar në mendje që në vitin 2020, në diskurin analitik, në raport me qeverisjen, do ishte përmendur prap komunizmi. Po, as mua. Arsyeja vetme pse ta them këtë është se mjaft me analiza të shkurtra. Çfarë na ndodhi dje, çfarë na ndodh nesër. Madje mjaft më me durimin e shkurtër. Nuk mund ta bëjmë më këtë vend me iden dua ta kem dje. Nuk mundom ta kishim dje, duhet ta kemi nesër. Por që ta kemi nesër, ne duhet harrojmë çfarë na ka gatuar kështu. Në qoftë se nuk bijem dakord me të vërtetat tona, pse sondazhet në Shqipëri nuk na reflektojnë të vërtetat? Sepse njerëzit kur përballen me pyetjet nuk thonë të vërtetat. Pse njerëzit kur përballen me të vërtetat nuk i thonë ato dhe nuk duan t'i thonë në publik? Sepse kanë mësuar që nga e vërteta nuk përfitohet. Sepse kanë mësuar që nga e vërteta ndëshkohen. Sepse kanë mësuar që jeta e tyre është një gërmadh dhe pastaj mbi këtë gërmadh nëse ke iden kur ndërtohet një gjë ose kur është prishur një gjë vjet një çorçaf, pikturohen ca foto të bukura të dritareve të balkoneve etj etj diku jashtë shtetit dhe ai është vetëm çorçafi që ngulon. Ti nuk e ke traumën e madhe që aty brenda fondot. Ti nuk e ke traumën e madhe që aty mbrapa është një gërmadh, por e vetmja gjë që është traumë për mua është që ky çorçafi funksionon në botë sa kohë ne jemi duke ndërtuar një gjë, por nëse ky çorçafi siç po e bën ky zotria, funksionon për të mbuluar gërmadhën në cilën ti jeton, kjo është fataliteti i këtij vendi. Duhet të kuptojmë që nëse në këtë vend do të vendosemi gjithmonë me gajretin, me hajgarën, le ta themi në dialekt, me kënaqësinë sa bukur foli për burrat dhe gratë që flenë brenda në çadër ose jashtë çadre dhe dalin nga një takim kryeministror dhe thonë, është i madh boni batut, ne duhet të kuptojmë që nuk prodhuam asgjë. Paguhet estrada për këtë Adi. Nuk paguhet kryeministri. Boll me këtë popull që e lodhëm, e regjëm, e shkatruam, e varfruam, duke i dhënë lugën bosh sepse thamë batuta. Në këtë kuptim nuk mund të jemi unë pamjaftueshme. Në skenën tënde ose në stop, se për skenën time duhet të flas dhe me këtë rast bëj edhe një pyetje për më shumë intensitet edhe ritëm në bisedë, se prandaj ishte kënaqësia që do vije ti dhe